Këtë të hënë është realizuar një takim midis kryetarit të bashkisë së Pogradecit, Ilir Gjakolli, kryetarit të këshillit, Sotiraq Mangërit, kryetarit të Konfederatës së Pogradecit, Lavdërim Milarit dhe kryetarit të sindikatave të pensionistëve, Lutfi Muçka. Ky i fundit u shpreh se për problemet që u kërkuan nga sindikata e pensionistëve gjatë protestës së realizuar disa ditë më parë, u realizuan disa prej tyre. E falenderojmë kryetarin për angazhimin që mori dhe na u realizua vend pushimi pensionistëve, aty ku ne e kërkuam në lokali para Palatit Kulturës, njëkohësisht na krijuan një mundësi tjetër tek vilat. Dhe për problemet të tjera që ne ngritëm, si për shembull për shëndetësinë, por kjo nuk ishte shumë dorëti, pa ju angazhuam, që pensionistët i vej shërbimin në shtëpi, ta që janë smurë të bëhen gjylperat, sepse është vërtet problem shqetësues. Po kështu dhe për taksat e ujit, do t'i rishikojnë, dhe një që këshim shqetësim ne, për qytetarën, për gjithësim, jo vetëm për pensionistët, ishte që nuk bëshe pritje në bashki, ata e këshin organizuar këtë pritje, tani dhe çdo të martë, qytetarët janë të mirë pritur në ditën e pritjes së martë në bashki. Për mes protestës organizuar nga sindikata e pensionistëve, u kërkuar rritja e pensioneve në kohë krize dhe ndërhyrja e bashkisë në regullimin e çmimit të druve, i cili është bërë i papërballueshëm.